Për herë të parë, nga viti 2002, kur Bashkimi Evropian ka ndërtuar instrumentin e fondit të solidaritetit evropian, e përsëris për herë të parë nga viti 2002, këtë radhë i është dhënë akses për të qenë pjesë e këtij instrumenti, i cili është ndërtuar vetëm për vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe vendet të cilat janë në proces negociatash. Për herë të parë i është dhënë mundësia Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, dhe pse zyrtarisht nuk kemi nisur procesin e negociatave, që të jemi pjesë e këtij fondi të solidaritetit, i cili në total për katër vendet të Ballkanit Perëndimor dhe vendet të anëtare të Bashkimit Evropian është 800 milionë euro. Tani, unë e kuptoj që asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Në përqindje, mbase Shqipërisë do t'i bjerë diku tek 32 milion euro vetëm nga ky fond solidariteti evropian. Nuk po llogaris pjesën tjetër të 700 milionë eurove, të cilat do të jenë për vendet tona.